Fshatin e Pravisht është fshati më i madh i njësisë administrative qendër Libohov në bashkinë Libohov. Aty ndodhen disa monumente kulture, si Kalaja e Melanit, ujësjellësi në Teqen e Melanit, Kisha Paleokristiane e Manastareqit, Teqeja e Melanit, që mendohet se është një zgjatim i qytetit antik i lirë të Antigones, ose është ngritur në gjurmët e një qyteti i lirë ende të panjohur. Zona mbrojtëse e Kalas së Melanit është monument kulture nga viti 1963, me sipërfaqe 87.000 metra katror dhe gështenjat e Nepravishtës. Gjithashtu në afërsi të fshatit Nepravisht, gjendet burimi Nepravishtës ose Vrizit, një burim karstik me ujë të pastër e të ftohtë që krijon një mjedis shumë tërheqës për turistët. Ka vlera shkencore, gjeologjike, geomorfologjike, hidrologjike, kulturore, didaktike, turistike dhe është monument natyre. Fshati Nepravisht ndodhet pranë këtij burimi, midis pemëve frutore, vreshtave, gjelbërimit, ku qëndrojnë shtëpitë nepravishtjotëve, disa prej tyre monumente kulture të tipit kull. Në qendër të fshatit ndodhet rapi shekullori Nepravishtës, që ruan historinë e zonës. Nepravishta është një fshat gjithashtu i njohur edhe për vlerat në prodhimet bujqësore. Përpara vitit 1912, në fshat funksiononte një shkollë fillore turke që bënte pjesë në kompleksin e xhamisë në lagjen e sipërme. Sot, të paktën janë ata nepravishtjot që ndodhen në emigracion. Të rinjt pëlqejnë më shumë punësimin në vend, si në Alfa Glina në fshatin Glin, ku prodhohet ujë minerali Glinës dhe produkte të tjera të pijeve freskuese.